Saga e Asbestit vazhdon. I trajtuar gjerësisht në radiotelevizionin Adrianet, por i mbetur në udhkryq, duket se ky problem ende nuk ka marrë zgjidhje. Për hir të së vërtetës, edhe në vendin ton, ky termoizolues është i ndaluar me ligj, por materialet vdekjeprurse i gjen të përhapura në të gjithë territorin. Kjo, për faktin se përdorimi i asbestit është i gjithanshëm, dëmtime të cilat nuk shfaqen menjëherë, por me kalimin e viteve, duke rrezikuar seriozisht shëndetin ton. Inxhinieri Fatmir Minguli na sqaron më tej. Adrianet është marrë me kohë me këtë problemin e rrezikut të asbestit. Dihet tashmë që rreziku i tij është shumë i madh, por vetëm që në ambientin publik ai nuk njihet si rrezik. Kjo për shkak edhe të panjohurive, por edhe për shkak të një problemi që asbesti, ashtu siç ndodhet sot në Durrës, jo vetëm Durrës, por gjithë Shqipërinë, ndodhet në vende që janë ndërtuar me kohë dhe që nuk janë zmontuar. Por qenia e tij në gjendje të tillë të pazmontuar dhe të pagroposur përbën rrezik shumë themelor për shëndetin e njerëzve. Mund ta krahasoj këtë me një sëmundje që e thon mjekët që është si puna e diabetit, që është një arbik i fshehur. Edhe qenia e këtyre ashtu duke ndëtur të pazmontuara, që janë mbulesa të godinave të vjetra, ashtu si që janë përmëndur dhe në emisionit tuaja më përpara, ato emetojnë vazhdimisht grimca dhe këto grimca shkaktojnë sëmundje të rrezikshme tek njeriu deri në kancer. Inxhinieri jep dhe detaje të hartës së rrezikuar në Durrës, ku prania e kësaj lënde është më kërcënuese. Kjo edhe për shkak të kushteve atmosferike të qytetit bregdetar, të cilat i shpërbëjnë lehtë grimcat dhe fibrat e saj. Ashtu siç kanë folur edhe inxhinierët kimistë për këtë problem, vetit e këtit shfaqen o vetit negative dhe kundër shëndetit shfaqen mas 20 vjetve. Mi për 20 vjet kanë kaluar me kohë në Shqipëri dhe në Durrës ekzistojnë ndërtesa që janë magazinat e gjithë zonës industrialet e Shkozetit, në zonët e plajit ku kanë qenë kabinat e vjetra, në Curila edhe në mrenë qytetit të Durrësit ku ka shtëpi të cilat i kanë përdorur këto për mbulime ose për mure anësore. Termoizolimet e pallatit të sportit, izolimet e vagonëve të trenit, çatit prej eterniti janë vetëm disa prej vatrave ku gjendet asbesti. Indiferenca e institucioneve shtetërore, mosbatimi i ligjit për ndalimin dhe heqjen e materialeve me asbest janë një tjetër lloj vrasjeje. Atëherë ky është një problem i pushtetit vendor, për mos më thonë që është edhe problem për qeverinë shqiptare, sepse duhet të hartohen programe për të marrë masa për eliminimin e atyre mbetjeve që kanë akoma janë të pazmontuara. Dhe për këtë, natyrisht që janë masa të rrepta, janë masa që kërkojnë një lloj investimi, ku duhet përgatitur njerëz të cilët duhet janë të veshur me kostume mbrojtëse, me të gjitha ato pajisjet e mbrojtjes nga pluhurat, dhe njëkohësisht duhet bërë dhe evidentimi në formë projekti i të gjithë këtyre pikave të rrezikshme për Durrësin të paktën. Kombanat e alarmit kanë kohë që bie, ndaj duhet reaguar përpara se kjo të shndrohet në kronikën e një vrasjeje të paralajmëruar.